Gjykata e Tiranës ka lënë në burg pa afatër Viz Bakallin dhe Dorian Kalon të akuzuar për modifikimin e armëve dhe prodhim municionesh luftarake. 30 vjeçari Bakalli dhe 45 vjeçari Kalo kishin përshtatur një shtëpi dykatëshe në Mzes për të modifikuar armë me silenciator. Sipas policisë, këto armë janë përdorur nga persona me të shkuar të errët kriminale. Policia bën të ditur se aksesorët për modifikimin e armëve dhe silenciatorëve kanë ardhur në rrugë ilegale nga jashtë vendit.